Nesër në gazetën Kosova sot mund të lexoni. A do ta dërgoj PDK-ja çështjen e zgjedhjes së kryeparlamentarit në gjykatën kushtetuese? Si dhe sa po i shkel parimet bloku opozitar, kur deri dje akuzoheshin mes vete për harrazh e krim të organizuar? Pse u vendos të ritenderohet hoteli Grand? Çka u tha në gjykimin kundër Naser Kelmendit? Nesër edhe shtojca OK Teens plus shtojca Planeti X. Rrëfime interesante nga bota e mistershme. Lexojeni të vërtetën në gazetën nr. 1 në Republikën e Kosovës të përditshmen Kosova sot.